Trumpi vetë. Atë që kam thënë, nëse Rama nuk ikën në Amerikë, aty është një suzi që është bariera më e madhe që Rama se kalon dot. Shefja e kabinetit. Nuk merret Trumpi, se atje nuk funksionon kështu politika. Që merret kryetari apo presidenti merret me të gjitha. Po sigur ka fut një mik të fortë andej, thonë që është Netanyahu. Po është edhe Suzi. Suzi është sekretari përgjithshëm. Suzi nuk e kalon njeri. Harrojnë. Se nuk i bërë Ramës ftesa si që bëhë Vjosa Osmani. E pa po nuk vajta, zgjodha vajzën me lejen e babait. Po Dado vajzës kjo, ha? E caktoj, Dado ishte më i rëndësishëm, se kishte Ivanga kishte nevojë për Dado, se ishte kalamat 2 vjetë, se e la këti në dorë, aman maruj ti, me turbe më të madhe. I mora e leje babës të. A ka fyri më të madhe? Po ai, jo Ivanga. Po vide Ivanga me gjithë babe, me gjithë kushurit, ai po ta kishte mundësin vetëm ta shifte Trumpin. Kam thënë, Rama vuan vetëm ta shofi Trumpin, jo dali në foto apo ta takoj, apo tunet tavolinë ai të firmosi me Trumpin. Si që bëjnë e gjithë tjerë. Se mos na vinë në 2027 këtu për samitin e NATO-s. Po do vi, patjetër. Patjetër do, po s'është Rama më. Pse ju kujtoni se Rama do rri? Pa kush e mendon që Rama do rri, pastaj është problem tjetër. Sepse po t'ishte, me që bëre tek samiti, se u zjatën pak, tek samiti i NATO-s, kur Shqipëria u caktua vendi organizator, Trumpi ishte aty në tavolinë. Po si është e mundme që Trumpi nuk e takoi këtë fare dhe nuk komunikoi fare me kryeministrin që do bënte samitin e NATO-s 2027 dhe nuk e takoi fare. A e pat ju kryetarin e atë sekretarin përgjithë të NATO-s i cili mlodhi vendet e Ballkanit e çoi ke Trumpi gjoja ti prezantote dhe ju dha shenja këtij dhe ky hiku me vrap, u largua nga i grupim. Si? Politika nuk është të këtë forme. Rama qysh në Berlin e hëngri. Takimi parë që ka qenë që ka qenë Trumpi prezent e hëngri. Ju e pat edhe kur u bo katedrali. Inaugurimin e katedralit, ku rritë Rama. Edhe i thanë, do rish tu e s'ke për të lëviz nga veni. Edhe s'lëviz nga veni. Rritë tavolin aty. Nuk është Rama. Në OKB ju, pa ta thonë që në OKB Rama nuk ikën, një muaj para ju kam thënë që Rama nuk ikën në OKB. Dhe Rama s'vajtë. Dhe nuk e kalon do të gjahanin. Pa sa gënjerë Rama, është problem tjetër përse. Po kush i ka mbetur? Meloni, Netanyahu? Angela dhe vizita që bëri ke Netanyahu. Ai bëri një vizitë për të kërkuar një mbështetje që mendoj sepse ka dhe atë kompaninë që e ka sjellë në Shqipëri, një kompani izraelite e cila është sankcionuar nga NATO. 2 muaj para se ky të firmoste kontratën, është sankcionuar nga NATO. Dhe ky mendoj se duke vajt atje, duke takuar Netanyahu, duke bërë atë pistlikun që bërë atë palovos fjalimin që mbajti, mendoj se do bëhet ura ndërmjet Izraelit se edhe këshilltarin e vetë ka Izrael. Që fute ka këshilltarin e vetë Rama. Dhe Izrael vjen edhe takon papën, se dhe papa është Amerikan. Dhe mendon se nëpërmjet tyre ky do bëj ato urat. Nuk i bën dot. Se administrata Trump nuk funksionon në këtë lloj forme. Trump është përfaqësues, po atje ka i parti. Ata janë konservatorë, ata nuk janë liberal. Nuk janë të majtë. Nuk ishte të shku ke Kamala Harris, po t'ishte Kamala, po kishte vajtë Rama. E kishte po. Që qafi kishte po, si do e pote. Shansi që nuk fitoj ajo. Rama që ka për edhe në Europë. Jo shqinë edhe në Europë nuk kam më. Melonin e keni pa më me Melonin Ramën? Absolutisht jo. Erdogani, turime, po. E pa ty se ku ishte ullë Elisa Spiropari në takimin që bëri me ministrët e jashtëm të Ballkanit. Tavolinës. I femër ishte ullë në fund tavolinës. Se dhe pozicioni ku ullë është tregon shumë.
Si kemi mirë punët as me grekët tani. Po, jo, me grekët u mundu Eliza me i rregullu. Me grekët do t'u i falë detin ai. Pa e çështje mbyllur se nuk ka vajt në gjykatë akoma, kështu që nuk është se kemi falë gjë deri tani. Pikërisht pra këtë është duke bërë, po them, do me i falë detin. Pra, Rama jep çdo gjë për të ndetur në post. Por tek e fundit se jemi dhe na kanë futur edhe në NATO. Edhe duke qenë pjesë e NATO-s tash jepen ca hesape më ndryshe. Se jo se ne jemi vend i NATO-s edhe ne kemi ushtrie, kemi politike, kemi ekonomi dhe na takon me që na futët. Ashtu si çdo na fusin dhe mbaje, kur ta fusin, kur ti mushet menja. Jo se ne në atë kooperativ duhet jemi. Se s'jemi kërkushi. Por do vi moment për politikat e tyre, për interesat e NATO-s dhe jo Bashkimit Evropian, por të NATO-s. Ne do jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Nuk do jemi se ne plotësojmë kushte. Le pallavrat e këtyne. Se ne s'kemi asnjë kusht që plotësojmë për të qenë pjesë e asaj Europe. A keni dëgjuar ju Trumpi kur thotë që duhet të jeni pjesë e Bashkimit Evropian? Ç'lidhje ka Trumpi, po ta marrësh kështu me deklaruar se ne duhet të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Jo, është NATO. Është politika e NATO-s, është gjeopolitika në këtë mes. Dhe ti si vend i tillë brenda kësaj Europe duhet të jesh këtu thotë. Që mos vit marrja i kinezi, mos vit marrja ai rusi. Pra, ne na fusin vetëm për gjeopolitik, jo sepse ne jemi një vend që kemi politikën, kemi të fort ushtrinë, kemi të fort ekonomi. Çka kemi ne të fort? Asgjë s'kemi të fort. Ne s'kemi fare, jo të fort, po s'kemi fare. Zoti Merkoçi, kam dhe diçka të fundit për ta mbyllur në bisedën e parafundit që ne kemi zhvilluar bashkë. Ju më thatë në 10 orë që Belinda Ballukun është një dorë që e mbron. Por në këtë moment është akoma ajo dorë që e mbron apo nuk ka, domethënë gjithë e kanë lëshuar? Jo, e mbron, po. Mund të ndikojë tek ajo që do vendosë në parlament kjo dorë? Po. Po, do i bëhet presioni ta ketë Rama tashmë. Do ketë presioni më të madh do ketë Rama tashmë me vendimin që mori gjykata kushtetuese, presioni më të madh do ketë Rama. Dhe Rama pranoi ndikote dhe sulmonte gjykatën kushtetuese. Pranoi Rama ka dërgu ministra, ka dërgu para, gjitha e ka bërë. Pranoi bëri dhe lojën e rrogave të gjyqtarëve, nëse po aty u arriti në mënyrë indirekte, po se dia a e plotson atë që ata kërkonin. Dakor, pra, po jo më kote bëri e lëshoi dorë në këtë lloj forme. Nuk e lëshoi. Bëri dhe kërcënimin me anë të Ulsimanjës. Po pra, bëri kërcënimet, bëri këtë, e lëshoi në një farë mënyrë dorën, jo drejt për drejt, po e lëshoi duke futur edhe policinë edhe këto. E bëri në këtë lloj forme, pra që unë nuk po ja u bëj juve, po ja u bëj këtë formë. Është si puna e saj, unë s'po jap vendimin kundra, po ta lej pezu. Pra, po dal 4-4, po ty nuk po dal kundra. As pro, as kundra. Edhe Rama këtë po luan. Dhe Rama tashmë do luaj do lëshoj gjithë bateritë, do t'i lëshoj në kuën. Dhe mos harroni se sa mbledhje ka bërë grupi, ka bërë Rama. Dhe sa kërcënime ka bërë brenda grupit. Brenda grupit vetë sa kërcënime ka bërë. Po e fundit i hiqet mandati apo shkarkohet nga detyra? Urdhëro? I hiqet mandati për t'i vendosur pikat mbi, i hiqet imuniteti, pra jepet autorizimi spakut apo shkarkohet nga detyra? Kush nga këto të dyja? Nga detyra është e shkarkuar. Po, e pezulluar, okay. Po pra, e shkarkuar, jo, pezulluar, vendimin e spakut, kur thot pezullim nga detyra, pra, shkarkohet nga qeveria, Belinda Balluku ikën. Po, pra, ju thoni që do ta shkarkoj tani? Jo, është e hikur, s'ka, është vendimi gjykatës kushtetuese, mbaron ajo punë. Se pavarësisht se ka dalë 4-4, por një vendim kur del 4-4. Atëherë do kemi zëvendës kryeministre dhe ministre të re. 3, po. Ju do gjë leja hypi, po s'dihet, mas e sjell prapë. Dhe pjesa tjetër është gjykata, kjo, paku tashmë ka dërguar një kërkesë, por në kërkesën që ka dërguar nuk është më
vetëm për tunelin e Llogaras. Janë edhe për lotet e Unazës. Kështu që është e pamundur, është e palogjikshme, e pamoralshme që ai kufën t'i mbaj ata në komision të mandateve. Unë jam dakord që në komision të mandateve të dalin 5-5, po këtu prap janë 5-5. Pra do kalojnë në seancë. Po s'm kishe vajt mendja te kjo që mund të ishin barazim dhe këtu. Edhe këtu barazim janë 5-5 janë. Dhe do kalojnë seancë se s'bën. Mund të shtyt ditët. Mund të shtyt ditët, por jo që t'i dalin në mbrojtje dhe ta përforcoj atë pjesën që Belinda Ballukut të mos i hiqet imuniteti. Ose të mos i jepet leja më mirë themi për Spakun për ta arrestuar. Zoti Merkoçi, unë falenderoj shumë për shpjegimet e drejtë për drejta, troç pa hezitim për këtë çështje, se ishte shumë edhe teknike, përveç asaj politike, po faleminderit që bët më thjesht për publikun, edhe në emër të tyre dhe unë falenderoj shumë. Faleminderit edhe juve.